А йо че до те инсистуем është че не штатор па тетер дриторит арсиморе ти шуин контратат индивидуале ашту си че ми мар веш, не те кундертен до те кет ел реагиме. Се не се штатори нук јеп резултате, ме диалог атер кшили дритуас до те мендој се чфар дуот вепруар, cilat veprime sindikale do të i vëmë në jetë në mënyrë që t'i mbrojmë kërkesat tona të cilat si stash po zhagiten. Ju i dini edhe greva që ndodhi, ne filluam me një orë, me dy orë, me gjithë dëshiren që t'i jepim dialogut hapsir. Mirë po, në qovë se kërkesat nuk realizohen, jo që dua une, apo i meri, apo kryesia këtu, por mësim lëndësit do të kërkojnë veprime sindikale. Dhe ne jemi zëri tyre nësa ta kërkojnë. Unë e di që opinioni nuk i do grevat, as prindrit, as ne, mirë po sindikata nëse heshtë nuk do të ekzistoj si sindikata.